Pjesë e ceremonisë e rivarimin të dëshmorit Qen Qenaj përveç familjarëve dhe të afrëmve të ti, ishin edhe veterane invalid të luftës, banor të Romajës dhe zonës së Hasit, si dhe përfarsues të institucionove të shumtja. Një fjalë rasti para të pranishme e ka mbajtur kryesuesi i kuvendit të Prizrenit Artan Abrashi, i cili tha se vepra heroike e dëshmorëve si Qen Qenaj i radhisin ata në mesin e viganëve që nuk kursejnë asgjë për lirinë e vendit të tyre. Gjeni ju do t'i thoshte ditë e dhimbjes krenare. Ditë e dhimbjes për shkak se kujtojmë një humbje të madhe, kurse ditë krenare për shkak se falë këti trupit të pa jetë sot ne të gjallë të këse mirin. Natyrisht, duhet të shprej kushtime edhe familjes në emën të kuvendit komunal të Prizrenit, për gjithashtu ndërimet të mija më të larta dhe gjithë kolegëve të mi për veprën dhe sakrificën e këti viganit të madhë. Në emër të shoqatave të dalë nga lufta, ka folur sekretari i degës së organizatës së veteranëve të luftës të ushtrisë shirimtare të Kosovës në Prizren Isa Berisha, i cili tha se dëshmori Qen Qenaj me angazhimet e tij për adhëtarit të devotshëm për shirimin e Kosovës na bën krenar të gjithë bashkëluftëtarëve dhe njëkohësisht edhe familjen e tij. Familja Qena i shpreh ngushëllime, por në jetën kohë i shpreh që të jetë krenare për birin e vetë që e botën. Ne si organizat e veteranëve në bashkëpunim me kuvendin komunal e kemi bërë këtë organizim për rivarimin e Qen Qenës, i cili ishte i varrosur me shokët e vetë në Polac të Skënderajt. Ishe prori UÇK-s dhe bashkëluftëtari i dëshmorit Mahir Hasani rrëfeu për momentet e rënjes heroike të Qen Qenës, i cili tha se ai me vullnetin, guximin dhe trimërinë ra në fushën e nderit për të mbetur në pavdekësi. Unë e them me plot besim të plot, në pak që rëmja e ti kanë ngrit edhe atëhere, po edhe sot, dhe luftimet e cilat jonë bo në momentet ato të datës 14 të orës 2:30, më thonë ato do t'jenë në mendimet tona dhe do t'jenë të paharrueshme. Kurse Qena atë ditë kur ne kemë vendosë që t'hymë në Kosovë, unë e më t'jo them që Qena nuk ka qenë i parapam që t'hymë, por vullneti i madhë e ka shty që t'i bashkëngjitë në shokve. Kështu që kontributi i Qen Qenës nuk mund të matët me asgjë. Në emër të shoqatës e veteranëve të UÇK-s në Has, ka folur kryetari Nexhmetin Berisha, i cili tha se kontributi i dëshmorit për të shporur armikun barbar ka qenë i kahmoçëm deri në rënjen e tij heroike. Ish nga fillimi 90-tave, për shkak të ndjekjeve nga pushtuesi serb, u detyrua të rratiset me familje në Krum. Aty nuk ka pas ushtar, qysh nga të parët, e deri në ditën e rëmjes, në ditën e lavdis, që shkroi lavdin, pa Qenën dhe pa disa shokët e tij që i ka pas për rreth, nuk ka qenë e mundur të kalohet kufiri i hekur shqiptar. Edhe ditën kritike, të gjithë kur nuk e kanë paramenduar që të kalohet, për shkak se pushteti i atëhershëm serboslav kishte dërguar në mal e Pashtrikut njësit më të përgatitura, njësit elit ushtrisë të policisë jugoslave për të barikaduar furnizimin e logistikës e ushtrisë lindore të Kosovës. Mirë po, për Qenën dhe shokët e ti, këto as që ishin penges, sepse edhe në ato kushte dimri, edhe në ato kushte barikadimi, Qenë bashkë me shokë ja doli, edhe për kunder se i kushtaj me jetë edhe shumë shokëve tjerë dëshmorë, do thotë u arrit liria shumë që e dëshirushme e ti që ka dash shumë. Dëshmori Qen Qenaj ka rënë dëshmor në luftimet të datës 14 dhjetor të vitit 1998, të cilat u zhvilluan në kufirin ndërshqiptar në malet të Pashtrikut gjatë përpjekjes e luftëtarëve të lirisë për të sjellur armatim në Kosovë. Në këtë betejë, në altarin e lirisë ran 37 dëshmorë të UÇK-s, në mesin e tyre edhe Qen Qenaj, trupi i të cilit me ndërime të larta ushtarake ishte varrosur në varrezat e dëshmorëve në Polac të Skënderajt, për nga i cili vend ai sot preti qetë pranë dëshmorëve të tjerë të komunës së Prizrenit në Landovicë.